Jemi rikthyer në studio dhe tashmë do të shkojmë në një lidhje me Skype me kryetarin e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, Belind Kellici. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, Belind. Mirëmëngjes, Pranvera. Mirë, si duket situata në kënd vështrimin tuaj, referuar edhe zhvillimeve të fundit edhe njoftimeve të bëra nga Ministria e Arsimit për rifidimin e vitit të ri akademike dhe ndryshimeve që do të pësojnë aty. Si konsiderohen nga ju? Është një absurditet i madh në fakt që është marrë ky vendim dhe që është marrë një vendim pa këshilluar as pak trupën pedagogjike, pa u këshilluar as pak as me studentët në mënyrë të padiskutueshme, por mbi të gjitha pa garantuar dhe pa patur asnjë plan për garantimin e sigurisë shëndetësore dhe distancës sociale, le të themi, për rikthimin e studentëve në auditore. Është marrë një vendim që brenda qershorit do të kthehen 2/5 e studentëve, pra viti i diplomimit në bachelor dhe i diplomimit në master, dhe më pas 3/5 do kthehen në gusht, por pa garantuar as tamponimin, as testet, as se si do të menaxhohen fletë e provimeve, as se si do të ndodhte në këndvështrimin tuaj, cila do të ishte forma më e mirë për këtë vit akademik? Duhet kishte një plan qartë, siç kanë patur gjithë vendet perëndimore, siç ka patur, për marrim rastin e fqinjit ton Italisë, për të detajuar hap pas hapi me hapa të vegjël të gjithë procedurën për rikthimin e studentëve në auditor. Duke filluar që me momentin se çfarë ndodh me trupin pedagogjik dhe me pedagogët dhe me studentët në momentin që ata futen në fakultet. A ka klasa mjaftueshëm për të respektuar distancën sociale? A mund të jenë pedagogët aftë? A ka pedagog mjaftueshëm për të dhënë të njëjtën lëndë në mënyrë simultane në disa klasa? Se nuk mund të ketë më klasa me 50, 60 ose 70 studentë brenda një ambienti të vogël. A ka një dezinfektim nga momenti i parë që hyhet në fakultet deri kur del? A ka dezinfektim të bankave? Mirë, po a duhet jenë këto vendime të cilat merren edhe më vonë, sepse thjesht sot është një deadline, e kemi një datë, por këto janë teknikalitete që ndoshta duhet vendosen rrugës. Po s'janë teknikalitete, se kjo po flitet për jetën e studentëve edhe të stafit pedagogjik. Padyshim, por janë detajet e cilat do të vendosen, kam përshtypjen. Po nuk mund si mund vendoset kjo si mund shkosh në universitet pa patur të garantuar se ku po shkon? Se ajo rrezikon të kthehet në një bombë bakteriologjike, pastaj ajo rrezikohet të kthehet në një rast ti të infektosh me qindra apo dhe me mijëra persona të tjerë. Është e papranueshme që vetëm është marrë një vendim në kohë të një fatkesie natyrore, gjendjes së fatkeqësisë natyrore, për të rikthyer këta studentë që janë me mijëra studentë në fakt, dhe pa patur asnjë garanci, pa patur mos kalojmë pastaj se po quhet luks për diskutuar, po që normalisht duhet diskutojmë edhe për subvencionimin e studentëve, edhe për qirat e konvikteve që s'kan qenë. Po, sepse studentët ndryshëm, grupime të ndryshme kanë kërkuar. Patjetër, po është me drejtë legjitime, pse duhet paguajnë qiran e konviktit, kur ndërkohë nuk e kanë frekuentuar ambientin e konviktit. Se duhet paguajnë qiran e shtëpive, kur ndërkohë pjesa dërmuese që janë në përrethë, janë në qytete të tjera, kanë qenë të detyruar të kthehen në shtëpiat e tyre. Pse nuk ka qeveria shqiptare asnjë mas për subvencionimin e paketave të internetit për studentët që kanë ndjekur leksionet online dhe mësimin online, sepse janë shumë të shtrenjta. Pse nuk ka asnjë masë një marrëveshje për internet, për shtim të paketave të internetit në fillim? Po vetëm nga kompanitë celulare, nuk ka nga qeveria, nuk ka asnjë masë që është ndërmarrë nga qeveria. Po ishte në marrëveshje me kompanitë celulare, qeveria në marrëveshje me kompanitë celulare. Nuk ka asnjë masë për subvencionimin le të themi edhe të energjisë elektrike, sepse është shpenzuar tej mase këto kohë për të garantuar le të themi mësimin online. Kështu që janë nisur masash që duhet kishte marrë qeveria dhe mos bënte show. Dhe më fal të bëj një pyetje, cila është kjo emergjencë kombëtare në këtë moment, ndërkohë që ne me vendim të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, me vendim të Parlamentit, jemi në gjendje të fatkeqësisë natyrore deri në datën 23 qershor, cila është kjo arsye madhore që detyron Ministrinë e Arsimit të shpallë dhe të mbajë zgjedhjet për rektor, për dekan dhe për senat akademik në këtë moment. Në një moment kur me kushtetutë të Republikës sonë, në gjendje të fatkeqësisë natyrore nuk lejohen zgjedhje as për presidentin e Republikës, as për parlamentin dhe as për zgjedhjet lokale. Pse është ky ngut për të zhvilluar zgjedhjet në fakultet? Sa e mundshme është mbajtja e këtyre zgjedhjeve në këtë momente? Është e pamundur, sepse marrim vetëm Universitetin e Tiranës, i cili ka rreth 24.000 studentë. Ti këtyre 24.000 studentëve ti heq drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, sepse ligji i arsimit lart vetë ja garanton studentëve të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur përmes senatit akademik, përfaqësuesve të tyre në zinxhirin drejtues të universitetit, le të themi. Kështu që në momentin që ti nuk garanton dot studentët të votojnë,
I gjithë ky proces është nul, është një fars. Sa gjasa ka që të zhvillohen këto votime, këto zgjedhje? Në gjykimin tim është absurde, është e pabesueshme. Unë kam ndjekur këto ditë edhe përgëzoj edhe këshilla studentorë që kanë reaguar, akademik të ndryshëm në Shqipëri që kanë reaguar publikisht, personalitete të shkencës që kanë reaguar dhe që nuk e pranojnë në asnjë moment këtë logjik, sepse është absurde, është anormale dhe nuk është emergjente. Ndërkohë që ka një rregullore të Universitetit të Tiranës që parashikon që me të vërtetë zgjedhjet i shpall dhe i vendos Ministria e Arsimit, por është vetëm më pas rektori si autoritet që shpall procedurën, që shpall procesin e garës, që formon Komisionin Institucional Zgjedhor, KIZ-in, sepse është edhe i skaduar, me mandat skaduar 4 vjeçar që prej muajit të shkurt, pra nuk është funksional KIZ-i aktual, KZF, që janë komisionet e zgjedhjeve në fakultete, dhe këto janë mekanizmat që garantojnë procesin zgjedhor. Kjo nuk ka ndodhur, pra nuk kemi zgjedhje të shpallura nga rektori si institucion. Belind, në një reagim që ke pasur i referuar edhe në 38 rregullores për gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Prandaj po ju përmend rregulloren. Ka një rregullore për mbajtjen dhe organizimin e zgjedhjeve në universitet. Kjo rregullore fillimisht përcakton këto hapa që pa diskutim nuk janë ndjekur. Në djenin time asnjë rektor, asnjë dekan nuk janë dakord për mbajtjen e zgjedhjeve, sepse nuk ka një urgjencë dhe jemi në gjendje fatkeqësisë natyrore, kur ndërkohë kemi edhe nenin 38 kësaj rregulloreje që e shpreh qartazi që zgjedhjet janë të pavlefshme nëse ka ndodhur një fatkeqësi natyrore me përmasa të atilla, e cila pengon mbajtjen dhe zhvillimin e zgjedhjeve dhe pjesëmarrjen e votuesve në votim, pra të pedagogëve dhe mbi të gjitha të studentëve. Kështu që cila është kjo arsye emergjente që në një vend, në një rajon ku Maqedonia e Veriut shtyn zgjedhjet e përgjithshme, në një moment ku në të gjithë botën po shtyhen zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale, në Shqipëri se s'bën duhet të bëjmë zgjedhje për universitete. Atëherë çdo njeri, madh dhe i vogël, e kupton nevojën e menjëhershme të kryeministrit për të asgjësuar dhe universitetin si një institucion, pasi fatkeqësisht, ju e keni parë pak më parë, ndërhyri dhe grabiti dhe zgjedhjet në Akademinë e Shkencave, duke vendosur një kryetar partie, duke vendosur Skënder Gjinushin kryet Akademisë së Shkencave, i cili prodhoi në zgjedhjet e famshme 2017-s një mandat deputeti, i cili u mor nga një person që është në listën e zezë të Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i shpallur non grata. Kështu që ka një problem shumë të madh, por ka një pattern, ka një rrugtim të Edi Ramës në gjitha proceset zgjedhore. Që kur është emëruar kryeministër, që kur është zgjedhur kryeministër në vitin 2013, çdo proces zgjedhor që ka menaxhuar, sepse e di, Ministria e Brendshme, Policia e Shtetit mirëmban ose garanton proceset zgjedhore, i ka deformuar. Është një njeri që nuk njeh institucionet e zgjedhjeve brenda partisë tij. Belind, nëse këto zgjedhje do të mbahen, Këshilla studentor apo të rinj studentët të cilët duan të kundërshtojnë ato, ka një mekanizëm se si ti ankymojnë këto zgjedhje? Ka një strukturë që mund të ankymojnë këto zgjedhje? Patjetër, është normalisht është KIZ-i, ajo që unë përmenda, është Komisioni Por që ati ka skaduar afati, ka përfunduar mandati. Që është mandat të skaduar që në shkurt dhe do duhet vendimi i rektorit të universitetit për të ringritur këtë komision dhe për të ngritur komisionet zgjedhore në për çdo fakultete. Dhe këtë pikë, dhe këtë moment, qeveria tenton ta manipulojë duke thënë që ne do të operojmë me KIZ-in e vjetër, me strukturën e vjetër. Edhe pse është ilegjitime, me mandat skaduar, ka një rregullore të mirë përcaktuar dhe jo më kot. Ata njerëz kanë qenë burra dhe gra të mençur që kanë hartuar këtë rregullore sepse kanë parashikuar dhe rastet e fatkeqësive natyrore, që pezullohet procesi, është i pavlefshëm. Kështu që pse është kjo nevojë imediate për të organizuar këto zgjedhje, nëse nuk është tendenca pas këtij vendimi për të manipuluar dhe për të kapur universitetin. Ndërkohë që vetë Ministria e Arsimit bie në kundërshtim me qeverinë, me kuvendin, me parlamentin. Parlamenti ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme deri në datën 23 qershor, Ministria të shpall zgjedhjet brenda datës 12 qershor. Nuk ka patur një reagim, sepse kur janë shpallur zgjedhjet në datë 12 qershor, gjendja e fatkeqësisë natyrore në vendin tonë ka qenë e shpallur me vendim të parlamentit deri në datën, në mos gaboj, 23 prill, se mendoi që do zgjasë vetëm 30 ditë. Më pas, në 23 prill, kuvendi e shtyu këtë periudhë deri në datën 23 qershor, po nuk kemi patur asnjë reflektim nga ana e Ministrisë së Arsimit. Atëherë, çdo kush është i prirur të mendojë, të besojë dhe të kuptojë, edhe duke parë historikun e kësaj qeverie, edhe duke parë qasjen që Edi Rama ka me mekanizmin e zgjedhjeve dhe me institucionet e zgjedhjeve në këtë vend,
që këto zgjedhje kanë tendencë të manipulohen nga qeveria. Mirë, po shtyrja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, në universitete. Pra, nëse në Shqipëri deri në fillim të qershorit do të ketë një minimizim të rasteve të cilat janë me Covid, dhe do të fillojë lirimi masave si ka filluar normalisht. Çfarë do të bënte të pamundur mbajtjen e këtyre zgjedhjeve? Pra, supozojmë se nuk do të ishte zgjatur pjesa e gjendjes së fatkeqësisë natyrore deri në datën 23. Çfarë do ta bënte të pamundur mbajtjen e këtyre zgjedhjeve? Garantimi I jetës, I shëndetit dhe I sigurisë të çdo studenti që do të kthehet në auditor, që do të marrë pjesë në këtë proces. Pra ju mendoni se studentët do ndjehen të friksuar për të kthyer në auditor për të votuar dhe kjo? Po janë, më sepse I kanë bërë kërkesat e tyre, keni rastin e disa këshillave studentorë që kanë reaguar, disa shoqata rinore, disa organizata rinore që kanë reaguar dhe që thonë, "Ore, ne nuk kemi garanci, nga do ta si jemi ne të sigurt, çfarë masash ka marrë qeveria për të garantuar 100% sigurinë tonë, për të garantuar shëndetin tonë, cilat janë masat e ndërmarra, sepse po flasim për 10 mijëra student që do kthehen në ambientet përbashkëta. Asnjë vend në Europë, në botën perëndimore, nuk e ka ndërmarrë këtë hap. Pse duhet jemi ne të parë që ta ndërmarrim? Nuk jam kundër zgjedhjeve as unë, absolutisht. Po le të zhvillohet një moment dytë, kur ka një garanci 100% të situatës, kur jemi kthyer në një normalitet, kur jemi kthyer në një gjendje normale të gjithë, siç kemi qenë më përpara, dhe le të zhvillohen zgjedhjet, se do të zhvillohen në një moment. Kjo është e padiskutueshme. Pra e gjitha bëhet në emergjencë, duke rrezikuar jetën e studentëve për të kapur zgjedhjet. Nevoja është për të kapur rektorin e Universitetit të Tiranës, si institucion, ju e mbani mend që edhe herën e kaluar një nga banditët më famkeq të Shqipërisë e ka kërcënuar personalisht rektorin për të tërhequr. Politika ndërhyri, u quajtën akuzat pa bazat Partisë Demokratike, po më pas u vërtetua që gjithçka ishte e vërtetë, dhe kjo është e patolerueshme. Të fusësh krimin, deformimin, grabitjen e votës në universitet, po kjo është ta dëmtosh këtë vend dhe këtë shoqëri me dekadat që do të vinë pas. Mirë, Belind, edhe diçka të fundit. Edhe diçka të fundit, sepse këto vitet e fundit na kanë treguar që studentët nëse janë kundër diçkaje, janë ngritur në protesta, kanë reaguar, në atë kohë konsiderua edhe si sukses I madh edhe ndryshimet në qeveri të cilat u bën për shkak të protestës së studentëve. Nëse studentët janë kaq të shumë në numër dhe kundërshtojnë mbajtjen e këtij procesi, a mund ta bëjnë të mundur mos realizimin e këtyre zgjedhjeve në kohën e fatkeqësisë natyrore? Në këndvështrimin tuaj do të ndodhë diçka e tillë? Kjo është një përgjigje cilën unë nuk ta jap dot me garanci të plotë, por jam I bindur që një reagim do të ketë dhe një formë pamundësimi do të ketë, sepse është e pamundur që të jenë këta mijëra student, ata student fantastik që kanë organizuar protestën studentore qënë dhjetor 2018-ës, dhe një ndër pikat e kërkesës së tyre, një ndër pikat kryesore të kërkesave të tyre në dhjetor 2018-ës, ka qenë pikërisht rritja e peshës së votimit nga 10%, se pesha e studentëve e votës është 10% në votën totale, në 20 apo deri në 50%. Në paktin me universitetin, që Edi Rama shpalli atëherë dhe Ministria e Arsimit, u dakordësua kjo pikë dhe u la për të negociuar me studentët që do të rritej pra vendimarrja e tyre. Dhe ti ja kalon nga 10% që ja një ligji, ja kalon në 0%. Ja heqja zeron në këto momente. Dhe si atëherë këta studentë do të bien dakord? Kjo pa diskutim hap një çështje tjetër, hap një çështje diskutimi, një çështje debati të studentëve, të gjithë organizatave rinore, sërish me qeverinë, me Ministrinë e Arsimit, dhe jam I bindur që do të ketë një reagim nga gjithë studentët. Kjo është e pafalshme, të deformosh edhe të vjedhësh zgjedhjet në universitet, kjo është e paimagjinueshme, është e pakonceptueshme. Kështu që jam I bindur që një formë reagimi do të ketë në mënyrë padiskutueshme, por edhe në këtë moment sërish studentët pengohen nga gjendja e fatkeqësisë natyrore dhe nga fakti që duhet ketë një distancë sociale, duhet ketë një distancim social për të organizuar këto protesta, për qoftë reagime të shumta, numre etj etj, dhe duke shfrytzuar qeveria edhe frikën që studentët kanë, që të rinj kanë për të grumbulluar në numra të mëdhenj dhe për të ndejtur pranë njëri tjetrit të temi, pa respektuar distancën sociale. Kështu që këto janë të gjitha të ndërtuara. Qeveria po luan me frikën dhe po luan me gjendjen e fatkeqësisë natyrore për të manipuluar dhe procesin universitet. E kuptoj. Belind, unë të falenderoj shumë për informacionet që ndave me ne në këtë lidhje me Skype. Të uroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit ju.